Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kryeministri Edi Rama ka shtruar me iftar për besimtarët musliman që agjërojnë përgjatë muajit të Ramazanit. Mes besimtarëve të pranishëm ishte dhe aktoria e humorit Arjola Demiri, e cila ka shpërndar foto në llogarinë e saj në Instagram. Ndër fotot që ka ndarë me ndjekësit e saj, ish banorja e shtëpisë më të famshme në vend, publikoi edhe një foto me kryeministrin Rama. Me një artist të përjetshëm, kryeministri më i mirë, shkruan Arjola krah fotos me kryeministrin.